Po tha, i thash Benitës, sa damin ma ke bo ti me qëtë pëlqimin tënë, ke prish një raport shoqënor, ke shti, e ke realisht tërkon që u të kryu me këta. Se raporti jo na ka sqaru, s'kena pas dal ma në prime për ato, po kena pas dal për debate. Po i thash, normal që prej momentit që ti shpreh pëlqim, njerëz duan me ditë për qatë sen. Që kanë me ditë për që shkapet lëndrimi me Alben. Po e ka ditë edhe ajo. Po normal që e ka ditë. Për këtë arsye po them. Po sa i ka dhes? Ama unë i thash, o dhe me i pas dhes, unë i thash, ti mu që ke thonë ma don të mirë, realisht mu ke ba dam. Se të është përcaktuat si unë që kam lujt me dy femra. Ose ti që hin mes çiftit, ose ajo që hin mes çiftit, o do me të rrëzu ty. U harrun tana debatet, hej zot. A do më su brumin? A më nëse si është të keq që shumë për nëzonit që tash ju? Pas dhe ngeli hatri ikja. Seriozisht. Ngeli hatri. Një qysh ma ban. Qe mashtrimi e ku është? Kur ban si gjyna, jo si gjyna, po si fëmija dhe si kështu i pambrojtën, si... Po, ngeli hatri. Natyra në mua. Ah, natyra tuja, po e jam ja... Jo. E, natyra jote a krahasohet me temën, unë po bëjsh na si Po ti 19 vjeç, unë jam 27. Qa flirtues më jam gentleman, një. Charmant. O, deka. A s'jam, a? Po ti je princ. A jam, a s'jam? Ty të vini princesë. A jam, a s'jam? Normal një bad unë se marr. Nëse me. E pse s'jam gentleman unë, a? Je, unë s'ti hë për të. I kujdesshëm, protective, gentleman, charmant. Një dashujta. Kej këto mbajnë A di flirtues. Çka e bën një burr shumë të fortë? Për një me thonë. Që tash s'm ka ta gjuj ty, po për si. Kur Hajde, ke fëmija. këto sene, I ban veç me një që i person. ceke, i bën veç për një. Po unë jam kështu me njerëzit. A një idea është edhe ajo Ju se- natyra jote. Qër, Ta çka që qun kush ju i ka flirtim? Preferencat e veta, po kupton. Dikush pajtohet me çto, dikush s'pajtohet. Beso, për mu flirtimi është të sen. Dam flirtimi tamam. Unë di që më thonë flirtu tamam. O, As që e dyshoj. Shtin siklet. Po, besa. Po. Po. Se shumë zor me mshti mund siklet. Jo, o, si njeri, po tham, jo ty. Yjet e Gjakovës, lumsi. Unë, ajo është në ide jemja. Qëto? Maj men, një herë jena konë këto, Po. krejt. Edhe ki fol pa lidhje si zakonisht. Duhet do raste. Hej, partin zoke. Pse? Ha, qka jeti? Po, hajt. O, kërkush këtu së njesit njohune. Kërkush. Ua, po përderisa po m'njohshi ti, ma mirë si tjerët, okej, hajde zane, që ta 8 veta, 7 veta tjerë s'po m'njohshin, po 1 miliard shikues pe dishin bashkë me ty. Jo, s'njohën si t'njohune. Pse O, t'ja, do sene, s'ka ma o, do, o, do sene skapen prej gjithkujt. Vallai, këtu Gjuha e edhe- trupit, Edhe syt, do lëvizje, po t'i syt. lexojnë jashtë, normal. edhe fytyrën lemo. Ej, Kështu që ti nxake që të mbrana më shumë me kun me banuara, me publik s'mundesh. Edhe mundesh. Po, a një kallzon qysh? Ta përvoj edhe unë. Mos po dhejzin e kun. O, qka je ti? Që ta të më në... Për një me, po më bani shumë baja. Jo, po je dreq. Je. Po mos me kun thij si shakun qëtu, dikun edhe une. Po dreq e thi, pse njëjta gjë? Thinjt janë budallej. S'janë dreq. Thij, a din qëtu. Shumë thonë E thi. egër. Dhi? Thij. Dhi. Thash që i tha vetës dhi. Jo, babi më thot ke e dhija egër. A, me det. Jet, e, gjakoj. Veç, që gjithmonë më ndodhin mu këto gjana. Edhe më për një. O, besom. Nuk e di pse jeta jeme është e formu se unë e kum le për me kryu një serial turk, për me përjetu një serial turk. Nuk e di, pasha Zoti që shpesh e them. Sepse Unë e thash më herët, ma shumë qef kisha pas, mos me i pas askujt këtu mrena, besom. Çka? Mos me i pas pëlqy askujt, ma mirë i shkon. Po lloj edhe për mua mirë shkon. Për një me, ama unë tjetër unë nuk them, a dën, pse ka ndodhë, po them, o, shyqyr, a dën pse mësova, diçka të Po them i shkon ma lehtë se për shembull kisha këshyr veç vetën, tamam. Normal, po edhe kënej, dhe dikun e ki këqyr vetën se për derisa kom mësu, për do seneve, edhe e kom këqyr vetën. A po kupton? Unë të folum për vetën. Po edhe ti fol për vetën, se edhe ti ki mësu. Po ti çka po do ti të unë? Po ti fol për vetën, pse po fol për unë mu? Fol për vetën, foli për ty. Po jo më ti fol veç për vetën, kush je ti me fol për mu? Pa, jem tu të komentu ty. Jo, unë jam të komentu vetën, ti komento vetën. Ani dhe, a tash më lejohet mu edhe me të komentu ty? Jo, pse me më Kush je komentu ti ti? mu? Po ti Po, kush je me më komentu mu? Po kush je ti për me të Po ti je fëmijë për me më komentu mu? Po unë me qëtë fëmijë e ka komentu është. Po pse po ti komenton mu kur unë nuk po komentoj ty? Po unë po të komentoj ty për qeft komenteve që unë Për po du qeft me t'i bo komenteve. ty. Do më thonë je fëmijë. Po edhe me konë fëmijë, me qëtë fëmijë e ka komentu. Po se s'kam ka çaj. Ani pra, po edhe ki mu të Unë për qëtë fëmijë jam kujdes. Mu largu edhe mi komentu ata. Për qëtë fëmijë jam kujdes. Po, ata ku ke rriti mua. Vaj, 3 muaj qëtu po. Pa budalle. Kam rrit. Që ta më tha dhe baba jot, faleminderit E që unë mi ke atë mësu, ma ke mësu gocën për shumë gjana. Po, të tha ma ki mësu. Po, E kur ta tha bre? po kështu me sy. A, do me thonë ti pas ke pas qef mi një qëtu fjalë, po si ki një. Qef s'kam nevojë se unë e di që e kam ba. Ai thjesht konfirmim ekstra që vjen. E unë atë ku mësu ti nejtë. Jo. Kur gja. Ti vesh ka këto probleme. Për një me. Po. Që tash? Po pse bre po më thu mu kështu? Asha do të më se kesh këtu më thonë. E pse po më thonë që shto? A pse po më thu qështu? Aj zot. O po blek jo se dini kush është e luar. More publik edhe dosja për njoh kë Klodi shumë mirë. Atë janë nisë. Ti Okej, po. po bën një që po bojnë këto me ty, je ka janë nisë me Jo, bojnë. ti ja ke nis me mu. Çka kom thonë unë? Ti ja ke nis po them. Çka ja kom unë? Me të pëlqya? E din ti. Vallai për Klod i kam bën nervoz. Pse? Po pse po është nervoz? E pse Nervoz. po i kot? Unë që të probleme kom pas edhe me një debat tjetër, që gju një fjalë në ajër edhe mas nej se që të një arsye. No, ti, ha, çka je ti? O, çka je ti? Okej, do me thonë unë çka kuptova, në që të bisedor që ti, çka je ti, po thëshë Hajde, Ludo. Çka me fol. Jo, unë e di çka me fol. Ani Po fol. zgjedhi mos me fol. Ani tani pra as mos janë nëse e Unë të respektoj. e parë që të dhe të fundit. Jo, unë e qësë të parë, në ndaloj ku du unë, jo ku don ti mu nal unë. Pa e burrë. Burr jam edhe për çata, po të them po vendosi unë nuk vendos Ani, ti. po Ti kur ti dush me bu vetën, për kur të falë që ti mu qunë në kam. Ti mu çun kam për mu, po ti je fëmijë, ti nuk din kur do të mu çun kam, se me pas ditë ishe çun kam shumë herë. Po në me kona aq mirë, s'kishin ndodhë do sene. Çka ka ndodhur? Do debate, do... Çfarë debatesh? Mos neve. Unë e ti. Po unë ta thash pra. Të lutem kontrollojë mikrofonin. Një sekond. Unë ta thash pra. Ti po më thu fëmi, po me qitë fëmi e mirë ti 3 muaj ditë. Po pikërisht ta thash edhe më herët, unë nuk kam me të çu. Jo, a. Jo, kam me të çu. Për shembull, nuk Me mundesh qëtin të gjatë. dash... Nuk... A më xan? Oh, budalli. Ti nuk mundesh që dash për shembull mu çu. Si nuk e hum një shans. Po s'bon, se kur e hup ti një shans, a jo, as që të... Do me thonë, ti s'mundesh që dash mu çu edhe me fol anej. Se Pse? s'po ki ka me m'ik. Unë e Si e ka konsideroj kë ashtu. hapësirë. Po, më keni lo, se një fjala hapësirë trauma më ka bë, pasha Hapësirë të zotin. vendit, o, Po, ku, hej. zotni. Jo hapësirë të keq kuptime. Se kështu për hapësirë je baba, e dina na. Po dikush shpreh pëlqim, jo ti ke lon hapësirë. Do të thonë, në botë, pëlqimet rridhin vetëm nëse personi tjetër ta lën hapësirën për ti me pëlqy. S'ka pikë kuptimi. Jo, ai është budallak, atë që kilon hapësirë për mu zhvillu raporti e kilon. Ore, raporti, a i na bo shokun e ti ma herët? Po. E atëherë. Çfarë hapësire kam lënë përderisa në raportin e veç e kem pas. E po, unë s'pesha ato gabim, po No, no, ajo ti është e ke ajo që idealizu, E ke idealizu. po, E mos pëlqimin më edhe drejto me hapësirën. kishte cigare. E ke idealizu iden që unë të pëlqej brenda raportit shoqërisë. Ajo nuk është hapësirë. Që ti më pëlqen mu? Po ti vetëm e ke kriju atë gjon trun tonin që kishe kam hapësirën për me i pëlqy. Pse Pse s'ke dalë asnjëherë me thonë, je, që, pse s'ke dalë asnjëherë me thonë, jena ken shok, ka fillu me më pëlqy, pik. E kom thonë. Po, i po ti çdo gjë që ke thonë, e ke thonë për me mbrojt veten tone. Hej, se s'pe di unë. E pse pe thu qëto? Është e vërtet, more. Sa do që ti nuk të pëlqen me i pranu. Jo, a din qysh? Okej, a ke fillu ti me pas pëlqim për mu për fajin tem, apo sepse të kam pëlqy unë E tash ty? ka janë nisa pet me qëtë muhabet, a? Jo, a të kam pëlqy unë Pa i ty? na dalë 101.000 herë në prime e këna. Po, s'del mon pa Se mos tani se diskutuani s'do me po po ma shumë. kush këtë bisedë. Ta garantoj. Po S'ke të znojnë, vlla, Shta jena është te kanali i martu. dytë janë, jo te i pari. Ne po jena martu tash, çka i ka zgat? U kry. Kloeli, mas martesë. Bëson ashtë si bo vaki edhe para martesës. Kam kështime, sot nërvoj. S'ke mujt me majt gojën mbyllën, mos me shpre pëlqim. Shok mëre, Ani dhe kena kjo. pas një raport shoqënor aq të mirë. Pse? Pse? Ani më falë, çka më Pse? Po të pës pse? E po ta ndorë shumë. A, do më thonë se të ka shkën faj as jemi, pra. Qysh unë i kam ndorë emocionet e mia. Me pas lanë në hapësirën, faji i shkon i yti, po asu s'kam lanë hapësirën. E tash i ka, e do me thonë tash në qëtë bisedë i ka do me zbulu faji kujnë e kun. Jemi ju. Po rri bre. Pse me fajsu dikam për një pëlqim? Po kush të fajsoj o djalë? Ti më ke fajsu mu një muj. Po të kum fajsu edhe jam kthy prap. A ke jam kërku falje për atë faj, për atë tan ato herë që më ke gjujt faj, Kërkoj falje. për tan ato herë që më ke akuzu që unë e kam ba lojë me ty. Kërkoj falje në mënyrën teme. Qysh? Qysh? Kur tani? Kur mos kërka pra? Që se ke ba deri tash? Sa për sy faqe mos e ba. Okej, s'kërkoj. E me popull. Mi ka thonë dinja s'kludi se ka let valla. E ki, se ki, për një mes se ki. Po, fajin e ki vet, a din, se ki let, A peshe? o për gjendjen, po thonë. Për, Gjendjen? Do me thonë për që po thu se ki let. Po se ki let, po edhe ti ki insistu për me s'me pas let. Apo kupton? Se mërë kam insistu une? A kam insistu une ti me shfaq pëlqim? Ama cigare mu, se ti me him rana. Çka bo? Qa, rreth meje diç... Oj, vëmendje.